Tragedia di se kur ka ndodhur, po hajt me shpresa se inshallah nuk ka ndodhur, nuk është aty. Gjendja e jashtëzakonshme në Genoa pas identifikimit të 39 viktimave vendoset anulimi i koncesioneve në urën Morandi, humbën jetën edhe 2 shqiptarë. Kryepeshkopi Anulatos propozon ndërtimin e një tjetër kishe të madhe, kërkesa paraqitet në Vlorë pas meshës së posaçme në Zvërnec. 300 priftërin katolik akuzohen për abuzime seksuale me fëmijët në Pensilvani. Raporti me 800 faqe i paraqet prokurorisë së bashku me shembujt për 1000 fëmijë. Librat për nxënësit e shkollave nëntëvjeçare do të jenë më të shtrenjta në vitin e ri shkollor. Lehtësira për filloren përfitohen libra falas, por pas përdorimit duhet t'i kthejnë të padëmtuar. Rrëfehet në gjykat, gruaja që dogji shtëpinë do të mbyste 2 vajzat minorene nga stresi, nuk donte të vuanin varfërinë. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijoj menjëherë me zhvillimet kryesore. Sigurisht do të flasim edhe sot për situatën post-tragjedisë që u regjistrua në Genoa pas shembjes së urës Morandi. Qeveria italiane në fakt ka shpallur gjendjen e emergjencës në Genoa, si dhe janë akorduar 5 milion euro për përballimin e situatës pas rrëzimit të urës. Si pasojë e ngjarjes janë identifikuar 39 viktima, mes tyre edhe fëmijë, por dhe 2 shtetas shqiptar. Për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në Itali, do të kemi sërish një komunikim me kolegen Alba Kepi nga Italia. Alba, të përshëndes, çfarë po ndodh në këto orë në Itali? Duket se ngjarja ka ndezur ndër të tjera edhe debatet politike. Debate politike, por mbi të gjitha nuk dihet ende numri, një bilanc eksakt i viktimave, pasi ka ende persona që rezultojnë të shtukur. Në konferencën e shtypit të mbajtur pak më parë nga kryeministri Conte, por edhe nga ministri i brendshëm Salvini, gazetarët italianë kanë insistuar të dinë numrin eksakt të personave që rezultojnë të shtukur, por ende nuk kanë një përgjigje. Supozojmë të jetë një numër sa më i vogël, por nuk mund të japim shifra konkrete. Ka ende familjarë që kërkojnë të afërmit e tyre, që nuk u përgjigjen thirrjeve të tyre, shpresojnë që të mos jenë poshtë gërmadhave të urës, por megjithatë është një bilans në rritje. Janë 39 viktima, siç e thatë dhe ju, 2 viktima ende të pa identifikuar, 39 janë të identifikuar, janë 16 të plagosur, nga ta vetëm 9 janë në kohë të kuq, pra në gjendje mjaft të rrezikshme për jetën. Ka qenë sot në mëngjes 12 numri të plagosur në gjendje të rëndë, ka zbritur në 9, do të thotë që 3 të plagosur janë në gjendje më të mirë. Janë 5 milion euro që qeveria italiane i ka dhënë qytetit të Gjenovas për të përballuar për këtë situatë emergjente. Apo shumë para që sipas mediave italiane është mjaft e vogël, por kryeministri Conte ka komentuar se është një shumë paraprake fillestare vetëm për këtë emergjencë të momentit, për të rihabilituar rrugën e pushtuar nga gërmada. Por në të ardhmen qeveria italiane pritet të japra shumë financime të reja për qytetin e Gjenovës, që për 12 muaj do të jetë një gjendje të jashtëzakonshme. Pritet edhe një komisar i jashtëzakonshëm të emërohet nga qeveria italiane për të vizionuar punimet e kësaj situate të jashtëzakonshme, rehabilitimin asaj çka ka ndodhur në këtë tragjedi të Gjenovës. Ashtu si thatë ju, ky lajm ka hidhuruar dhe shqiptarët, pasi kemi dhe konfirmimin zyrtar tashmë të 2 viktimave shqiptare, 2 djem të rinj, të 2 emigrantë të cilët plot ëndra që punonin në Itali, 22 vjeç, 32 vjeç, fatkeqësisht kjo fatkeqësi preku dhe Shqipërinë. E qartë, Alba, ndërkaq çfarë ndodh me përgjegjësinë, kujt pritet t'i takojë ajo? Ka akuza në drejtim të kompanisë koncesionare, sa e vërtetë është kjo? Para së gjithë është prefektura e Gjenovës ka hapur një proces hetimor për tragjedi të qëllimshme, për vrasje të shumëfisht. Pra, ka një përgjegjës pasi kjo rrugë administrohej nga shoqëria Autostrade per Italia, është një shoqëri koncesionare mjaft e rëndësishme në nivel evropian, nuk administron rrugë jo në vetëm në Itali, por edhe në Luksemburg dhe në qytete të tjera të Europës. Dhe qeveria italiane ka informuar se do të revokoj, pra do të heqë koncesionin kësaj rruge, por mbi të gjitha do ta vë para ligjit. Si dhe supozohet një gjop minimumi për 150 milion euro ndaj kësaj shoqërie për mungesën e mirëmbajtjes së urës Morandi.
Në kaq, koalicioni aktual qeverisë së prej populistëve ka qenë kritik edhe me qeverisjen e shkuar të Renzit apo jo? Është ajo linja e plot, linja që ka ndjerë kjo qeveri për të rishikuar të gjitha ato veprat madhore të cilat janë miratuar apo janë ndërtuar apo janë në proces tenderi nga ana e qeverive të mëparshme, si Salvini, si Luigi Di Maio, si të gjithë eksponentët e lartë të lëvizjes PSY apo të Partisë Liria kanë deklaruar se do të rishikohen të gjitha veprat madhore industriale, rrugore, hekurudhore të cilat po ndërtohen apo janë në koncesion në Itali. Thuhet se pas kësaj tragjedie çdo gjë do të shikohet, do të kalojë në spektrin e asaj çka do të jetë masat e ardhshme të qeverisë italiane, sepse sipas tyre këto opera, pra këto vepra madhore nuk janë kryer në ato standardet e nevojshme europiane. Është e papranueshme, deklaroi dhe Conte, që në 2018 qytetarët italianë të mos jenë të sigurt të udhtojnë në rrugët italiane. E qartë, Alba, të falenderoj për këtë komunikim të radhës, në fakt kemi qenë kontakt vazhdueshëm në 2 ditë të fundit në efektet që prodhoi kjo tragjedi që për të vërtetës pati dhe 2 viktima shqiptare. Por kush ishin 2 shqiptarët që humbën jetën dhe çfarë ka ndodhur në këto orë, ndjekim një material të përgatitur me të gjitha të dhënat e orëve të fundit. Mes 39 viktimave që mbetën në rënojat e urës së shëmbur në Gjenova ishin dhe 2 shqiptarë. Marius Djeri, 22 vjeç, dhe Admir Bukrina, 32 vjeç, po bonin atë që bonin çdo ditë, po shkonin në punën e tyre, pasi Admiri ishte sipërmarrës një kompanie të vogël ndërtimi dhe pastrimi dhe mirëmbajtje. Në Gjenova, si në shumë qytete të mëdha italiane, jetojnë dhe punojnë shumë shqiptarë të ndershëm, ashtu siç ishin dhe 2 viktimat, që edhe pse në muajin gusht vijonin punën normalisht. Një punë që i detyronte atë të kalonin shpesh herë nga kjo urë. Marius, një djalë nga Shijaku, bënte këtë punë dhe pse kishte pasion futbollin, një pasion i cili deri në një farë kohe e kishte jetuar, pasi prej vitit 2015 luante në rolin e sulmuesit në skuadrën amatoriale Blackout të provincës së Gjenovas. Kishte shënuar 10 gola për gjatë një sezoni futbollistik, por të martën e zezë nuk ishte duke gjuajtur topin, por duke u bashkuar me kolegët e tjerë drejt punës. Zilja e telefonit të tij ra gjatë gjithë kohës, edhe pse në rënoja, por mungesa e përgjigjes për te Adriatikut shpjegoi gjithçka për familjarët e tij. Me tregu jetën se si e ka ngritur është një do të bësh një roman me vështirësi. Ndërsa viktima tjetër, 32 vjeçari Admir Bukrina, që ishte martuar prej 3 vitesh, jetonte prej 20 vitesh në këtë qytet që u bë stacioni i tij i fundit për jetën. Si çdo herë kishte përcjell prindrit e tij që kishin 2 javë që ishin kthyer në oblig të Shkodrës për pushime dhe çdo mëngjes zilja e zgjimit e çonte në punë në ndërmarrjen e vogël që ai vetë kishte ngritur prej 3 vitesh dhe ku kishte punësuar familjar të tij, por dhe viktimën tjetër, të riun nga Shijaku. Rruga që jepte të ardhurat për të jetuar me dinjitet u bë pikërisht momenti i fundit ku telefoni i tij nuk u ngrit më dhe ëma, por dhe i ati i ran gjatë gjithë ditës sa po mësuan lajmin e shëmbjes së urës. Shpresat i mbajtën deri në fund sepse nuk donin të mendonin se djali i tyre i madh kishte ndërprer jetën në këtë mënyrë tragjike. Një telefonat pas mesnate konfirmoi lajmin e hidhur se trupi i Admirit gjendej mes rënojave të urës. Ndërsa prindrit fluturuan drejt Gjenovas, të afërmit hapën dyert e mortit duke rrëfyer se si e morën ata lajmin e zi. Në morë vesh rrëthos një dalës. Pra mbrëm. Tragjedia e dihet se kur ka ndodhur, po hajt me shpresa se inshallah nuk ka ndodhur, nuk ka shtaj aty. Po tyra telefonit nuk përgjigj, atëherë morë me vesh se ka ndodhur të shku në punë. Është një rrugë që bëhet, është më thënë ura që lidhesh në qendër qytetit që eliminon pak trafikun. Edhe ai për punën që ka bën e bëte shpesh, më thonë. Admiri një ditë para tragjedisë kishte festuar me bashkëshorten e tij Selmën, 3 vjetorin e martesës. Bashkëshortja e tij, vëllai më i vogël dhe nëna, punonin bashk deri dje dhe fatmirësisht në furgonin e vdekjes nuk kishte familjar të tjerë, kur ura morandi u shëmb për të hapur plagë në gjithë familjet e viktimave, midis të cilëve edhe nga ata që ishin nisur me pushime, të tjerë që shkonin të drekonin me familjar dhe të tjerë akoma.
që ktheheshin nga puna në spital ku I kishin dhënë ndihmë të sëmurëve. Ndërkaq ambasadorja e Shqipërisë në Rom, Anila Bitri, në një lidhje telefonike me Ora News bën me dije se 2 familjeve shqiptare do t'u jepet e gjithë ndihma e nevojshme për kërkesat që do të kenë. Madje ajo u shpreh se tashmë pjesëtarët e trupit diplomatik janë pranë familjeve prej mëngjesit sotëm. Po ashtu, edhe ambasada italiane falenderon autoritetet dhe qytetarët shqiptar për mesazhet e solidaritetit dhe ngushëllimet për tragjedinë e ndodhur në Genoa. Në deklaratën për mediat, ambasada italiane I bashkohet dhimbjes së familjeve të viktimave dhe u shpreh ngushëllime të afërmve dhe 2 qytetarëve shqiptar që kanë humbur jetën në këtë ngjarje të trishtueshme për të dyja vendet në fakt. Ish futbollisti I Cagliarit, Davide Capello, ka qenë një nga të mbjetuarit nga shembja e urës në Genoa të Italisë. Ai ka treguar se makina e tij ra 30 metra poshtë, por për fat të mirë ndaloi në një xhep të krijuar nga çarjet e mëdha që u krijuan në objekt. Mediat italiane kanë publikuar rrëfimet e 2 të mbijetuarve nga rrëzimi I urës në Genova të Italisë. Davide Capello, 33 vjeç, ka treguar për median italiane se makina e tij ra 30 metra në pikjat, por u ndal në një xhep midis kolonave dhe ai mbijetoi. Isha në gjendje të dilja. Nuk e di se si rezistoi makina ime. Dukej sikur ishte një sken nga një film. Ishte apokalipsi, tha ai. Ndërkohë Valentina Galbusera, 43 vjeç me profesion mjeke, tha për La Stampa se ura ra para saj dhe zona e shembur nuk ishte më shumë se 20 metra larg. Unë I shpëtova shembjes vetëm për disa sekonda. Ndjeva se ura po lëkundej dhe dola nga makina ku fillova të vrapoj. Ndërkohë prokuroria italiane ka nisur një proces hetimor me akuzën e një tragjedie të qëllimshme e vrasjet të shumë fisht për ngjarjen e rëndë një ditë më parë të shembjes së urës Morandi në Genova të Italisë. Akuzat e rënda vijnë edhe nga ekzekutivi I italian I koalicionit pesye e lidhja. Zëvendës kryeministri e lideri I pesyeve Luigi Di Maio tha për mediat se shembja e urës Morandi është fajësi e shoqërisë që kishte koncesionin e rrugës. Mjafton të shikosh gjendjen në të cilën ndodhet ura për të kuptuar se nuk është mirëmbajtur. Përgjegjës për këtë tragjedi është shoqëria koncesionare Autostrade per Italia, e cila është një nga subjektet koncesionare më të mëdha europiane, është shprehur ai. Kjo shoqëri, deklaroi ministri I infrastrukturës Danilo Toninelli, merr para për çdo kalim në autostradë, paguan taksa mjaft të ulta dhe nuk ka kryer mirëmbajtjen e rrugës dhe urës. Do t'i heqim koncesionin dhe kompania do të paguajë gjobë, si dhe do të mbajë përgjegjësi për këtë tragjedi të rëndë. Edhe presidenti I Republikës Sergio Mattarella ka reaguar në lidhje me ngjarjen, duke u shprehur se është një fatkeqësi e frikshme dhe absurde, ndërsa ministri I Brendshëm Matteo Salvini theksoi se do të kërkojë emrat e çdo kujt që mban përgjegjësinë e mos mirëmbajtjes së urës Morandi, për të cilën tha se fajtorët duhet të marrin një dënim të merituar. Çmimet e librave të 9-vjeçares në këtë vit kanë pësuar një rritje të lehtë. Sipas katalogut të teksteve shkollore të publikuar nga Ministria e Arsimit, rezulton se disa prej librave kanë pësuar një rritje me 20 lekë. Ndryshe nga vitet e tjera, nxënësit e fillores duket se përfitojnë libra falas, por ata do duhet I kthejnë sërish ato në përfundim të vitit shkollor. Prindrit e fëmijëve të ciklit fillor këtë vit shkollor nuk do të duhen të fusin dorën në xhep për të blerë librat, por për prindrit e tjerë këtë vit tekstet do t'ju rëndojnë pak më shumë xhepat. Sipas katalogut të publikuar nga Ministria e Arsimit, librat kanë pësuar një rritje të lehtë që për disa tekste shkon deri në 20 lekë. Kështu, nëse libri gjuhës shqipe për klasën e 5 të vitin e kaluar ishte 521 lekë, këtë vit do të kushtoj 10 lekë më shumë, pra 530 lekë. Në të rësi, paketa e librave të klasës së 5 një vit më parë kushtonte 2635 lekë. Këtë vit të rishkollor do të kushtoj rreth 60 lekë më tepër, ose 295 lekë. Ndërsa për klasën e 6, e cila ka edhe më tepër tekste, paketa nga 3849 lekë do të pësoj një rritje me afro 100 lekë, duke shkuar në 3950 lekë. Të njëjtën rritje të lehtë kanë pësuar po ashtu edhe librat e klasave të tjera si dhe gjimnazet. Të përjashtuar këtë vit nga blerja e teksteve janë nxënësit e fillores,
për të cilën blerja e librave mbulohet në masën 100% nga buxheti i Ministrisë së Arsimit. Tekstet nxënësit do t'i kthejnë sërish në përfundim të vitit shkollor. Sipas një udhëzimi të Ministrisë së Arsimit, distributorët ose botuesit bëjnë furnizimin e drejtpërdrejt në shkollë sipas porosisë zyrtare të marrë. Furnizimi duhet të përfundojë detyrimisht 10 ditë kalendarike para datës së fillimit të vitit shkollor. Nisur nga rastet e shumta të dhunës në familje, qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri kërkon qeverisë krijimin e një ministrie që të jetë posaçërisht për problemet e familjes. Ky institucion supozohet të jetë përgjegjës për mbrojtjen dhe fuqizimin e familjes dhe veçanërisht të grave, vajzave dhe të rinjve. Një ministri që të merret me problemet e familjes, ky është propozimi i qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri. Thirrja për një institucion përgjegjës për mbrojtjen dhe fuqizimin e familjes merr shkas nga statistikat mbi dhunën dhe papunësinë. Drejtori i CRCA, Altin Hazizaj, thotë se mbi 53% e grave dhe vajzave kanë qenë viktime dhunës në familje të paktën një herë, po ashtu 11% e fëmijëve kanë deklaruar se janë dhunuar dhe ngacmuar seksualisht nga një i rritur. Familja shqiptare është, do thosha, në një sulm të vërtet nga fenomenet më negative që vetë shoqëria ka. Dhe në këtë aspekt ne shikojmë me shqetësim faktin që në 28 vjet Shqipëria nuk ka patur asnjëherë një ministri për familjen. Kur them ministri për familjen, pa diskutim ne nënkuptojmë një kujdes të cilin shteti e ka për detyrë që ta jap, sepse kushtetuta e ka caktuar specifikisht mbrojtjen e familjes. E dyta që është tepër e rëndësishme është fakti që ne nuk kërkojmë thjesht ministri për familjen, por kërkojmë një program kombëtar për mbështetjen e familjes. Rastet e fundit të dhunës në familje sipas CRCA tregojnë një dështim të shtetit shqiptar për mbrojtjen e familjes. Ka dështuar sepse faktet janë kokëforta. Dhe këto nuk janë fakte që po i themi ne si zyrë, por janë të dhëna të vetë shtetit shqiptar, të cilat vinin përmjet instatet. Ajo që ne duam të fokusohemi nuk është thjesht dështimet, sepse të dhënat e tregojnë këtë fakt. Ne duam të fokusohemi tek zgjidhjet. Por Ministria për Familje nuk është i vetmi propozim. Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve kërkon nga qeveria shqiptare që me nisjen e legjislaturës së re të përmirësoj kuadrin ligjor për lejen e lindjes. Leja lindjes për gratë nuk duhet të jetë aq e shkurtër sa ç'është tani, dhe për më tepër do të shikojmë gjitha mundësitë që ajo të jetë leje e paguar në mënyrë të plotë, jo në mënyrë përpjesme, siç ndodh. Dhe e dyta, pa diskutim ne duam që shteti shqiptar të hap një program për mbështetjen e çdo fëmie deri në moshën 10 vjeç. Janë më shumë se 30 shtete në mbar botën që e kanë Ministrinë e Familjes, mes tyre edhe vende si Turqia, Kroacia, Gjermania, Irlanda, Danimarka, Norvegjia, Korea dhe shumë të tjera. Gjykata e Fierit ka lënë në burg pa afat gruan 42 vjeçare të arrestuar me akuzën e zjarrvënies në banesën e bashkëjetuesit dhe tentativën e mbytyjes së 2 vajzave të saj të mitura. Gjykata e Fierit saktoi masën e sigurisë arrest me burg për gruan 42 vjeçare të arrestuar me akuzën e zjarrvënies në banesën e bashkëjetuesit dhe tentativën e mbytyjes së 2 vajzave të mitura. Rudina Kishta pranoi para gjykatës autorsinë e zjarrvënies së banesës në pronësi të vjerrit të saj në fshatin Grecalli. Ti ja vure? Po çfarë syve? E pyetur në gjyq se përse tentoi që t'u merrte jetën vajzave, ajo tha se ishin fëmijët e saj. Pse tentuat t'i mbystit fëmijët? Pse tentuat t'i mbystit fëmijët? Një të mirë, në me thonë. Po unë kam vajta po jetime, po shtetë s'ka ardhë në shikë ku jetoj unë në s'kam, jo shpi, kam zanë të hymë për të gjotë. Në sallën e gjyqit, Rudina Kishta akuzoi të shoqin për dhunë fizike ndaj saj dhe vajzave. Ka ushtruar dhunë? E dhunë, posta, ka të shpi. Për te fëmijët? Konfliktet mes bashkëshortove sipas policisë kanë qenë të vazhdueshme. Banorët e zonës thonë se 47 vjeçari Ardian Gjika shihej shpesh herë i alkolizuar, çka duket se edhe të atin Trifon Gjika e kishte detyruar që të largohej para disa kohëve nga banesa ku jetonin çifti në fjalë. Shtëpia e djegur është në pronësi të Trifon Gjikës, ndonse aty jetonte djali i tij me gruan e akuzuar për zjarrvënien. Rudina.
Presidenti Hashim Thaçi ka deklaruar se Prishtina zyrtare nuk do të lejojë që në Kosovë të formohet një tjetër Republikë Sërbska. Kreu i shtetit kosovar tha për mediat serbe se vijon të mbetet qëndrimit për korrigjimin e kufive, ndërsa shtoi se arritja e marrëveshjes u hap rrugën të dyja vendeve drejt integrimit në BE. Sa i përket Preshevës, Thaçi përsëriti se vullneti i shqiptarëve të kësaj krahine duhet respektuar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në një intervistë të dhënë për të përditshmen serbe Danas, ka deklaruar se Prishtina zyrtare nuk do të lejojë krijimin e së quajturës Republika Sërbska në brendësi të territorit kosovar, ndërsa edhe një herë mbështeti idenë e korrigjimit të kufive. Kreu i shtetit tha se negociatat mes dy vendeve janë mjaft të rëndësishme dhe se Prishtina është e vendosur që të arrijë një akord, pasi synon që të vijojë rrugën integruese në NATO dhe në BE. Ne duhet të arrijmë një pajtim të plot për demarkacionin e kufirit që të mos lejojmë që disa çështje të hapura të shndërrohen në çështje konflikti në të ardhmen. Synimi im nuk është ndonjë ndarje etnike e as krijimi një Republika Sërbska të dytë në territorin tonë. Zoti na ruajt. Qëllimi im është vendosja e kufirit prej rreth 400 kilometra e ky proces kërkon zgjidhje kreative, të cilat do të sigurojnë paqen sot dhe në të ardhmen. Në mbyllje Thaçi foli për shqiptarët e luginës së Preshevës duke nënvizuar se kjo krahinë e ka bërë të ditur qëndrimin e saj politik përmes referendumit të vitit 1992. Në këto kushte në qasjen e presidentit të Kosovës, duhet të ketë një angazhim të dyanshëm si nga Prishtina ashtu edhe nga Beogradi për të gjetur një zgjidhje kreative. Kryebeshkopi Anastas Janulatos ka vizituar këtë të mërkur Vlorën pas 18 vitesh. Pas një meshe në Zvërnec ka kërkuar ndërtimin e një katedraleje të re gjatë takimit me kreun e Bashkisë së Vlorës Dritan Leli. Pas 18 vitesh, fort lumturia e tij, kryebeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasi dhe Ignati Strantis, mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, kanë vizituar qytetin e Vlorës, ku së pari janë dalur në institucionin e prefektit të qarkut. Klerikët e lartë janë pritur nga prefekti Flamur Mamaj dhe stafi i prefekturës. Kryebeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Anastasi është ndalur në historinë e lashtë të Vlorës, duke e quajtur atë një thesar historike e kulturor, ndërsa ktheu në vëmendje domosdoshmërinë e ndërtimit të një katedraleje në Vlorë. Shpresoj që brenda planeve dhe projekteve të bukura që keni, edhe pse kemi vonuar shumë, por dhe tani jemi një kohë që të bëjmë këtë lullën e madhe që kemi. Vëllai im Ignati për shumë kohë dhe në mënyrë të përsëritur është përpjekur. Po mendojmë që çdo gjë ka kohën e vet. Ndalesa e dytë e kryebeshkopit Anastas ishte takimi me kryebashkiakun Dritan Leli në Bashkinë e Vlorës. Ndërkohë, mbrëmjen e së martës në manastirin e Zvërnecit është zhvilluar një mesh për besimtarët e krishterë, ku i pranishëm ishte edhe kryebeshkopi Anastas, ndërsa bashkia ka organizuar një koncert në manastirin e Zvërnecit. 300 priftërinj katolik në Pensilvani kanë abuzuar seksualisht me më shumë se 1000 fëmijë gjatë një periudhe kohore prej 70 vitesh. Raporti me më shumë se 800 faqe është publikuar së fundmi nga prokurori i përgjithshëm i shtetit në Pensilvani. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka firmosur dekretin për rritjen e tarifave ndaj produkteve amerikane në atë që Ankaraja po e cilëson si shenjë e reciprocitetit ndaj sanksioneve të vendosura nga SBA-ja në javët e fundit. Ndërkaq, zëvendës presidenti Fuat Oktay ka akuzuar SBA-n për sulm ndaj ekonomisë turke. Kompanitë në pronësit presidentit Amerikan Donald Trump janë paditur për shkelje të lejeve mjedisore nga prokuroria e Illinoisit. Sipas akuzës, bizneset e familjes Trump në Chicago shfrytëzojnë ujin e lumejve pa leje nga autoritetet. Themi tani në vend, vetëm gjatë 48 orëve të fundit, policia rrugore në Tiranë ka ndërshkuar 371 drejtues mjetesh për kundravajtje të ndryshme. Burimet zyrtare thanë se 9 persona janë arrestuar për drejtim mjeti pa patent apo në gjendje të derur, ndërsa pamjet e publikuar nga policia tregojnë raste flagrante të mos respektimit të semaforit apo rregullave të tjera të qarkullimit.
Policia rrugore ka arrestuar 9 drejtues mjetesh gjatë 48 orëve të fundit në Tiranë. Në total, numri i shoferëve të ndëshkuar është 371, ndërsa policia thotë se kontrollet në rrugë kanë pasur për objekt goditjen e kundravajtjeve të rrezikshme dhe shqetësuese për përdoruesit e rrugës. Gjobat janë vendosur për kundravajtje si përdorimi i celularit gjatë drejtimit të mjetit, mos vendosja e kaskës mbrojtëse nga drejtuesit e motomjeteve dhe ciklomotorëve, mos pozicionimi në korsinë e duhur të lëvizjes, kryesisht në kryqëzimet kryesore të kryeqytetit, qarkullimi në korsitë e dedikuara për shërbimin publik dhe biçikletat dhe mos respektimi i sinjalizimit rrugor. Gjatë kontrolleve në funksion të këtij plani në të gjitha rrugët dhe kryqëzimet e evidentuara si problematike ndaj këtij fenomeni, policia tha se gjatë 48 orëve të fundit janë ndëshkuar 95 drejtues mjetesh për përdorim celulari, 58 drejtues motomjetesh për mos përdorim të kaskës mbrojtëse dhe 76 drejtues mjetesh për pozicionim të gabuar në zonën e kryqëzimit. Gjoba janë vendosur edhe ndaj 36 drejtuesve të mjeteve për qarkullim në korsinë e dedikuar të shërbimit publik, ndërsa 15 drejtues makinash janë ndëshkuar për shkelje semafori. Në grupin e 9 të personave të arrestuar, policia tha se janë 6 drejtues mjetesh të papajisur me leje drejtimi dhe 3 të tjerë që janë kapur duke drejtuar mjeti në gjendje të dehur. Përfundon rindërtimi i shkollës Kosova në njësinë bashkiake numër 2 në kryeqytet. Kryebashkiaku Velia i premtoi se do të realizohen të tjera projekte të rëndësishme për fëmijët. Ndërkaq Bashkia e Tiranës ka ofruar për të gjithë fëmijët që nuk shkojnë në plazh mundësinë e argëtimit në parkun e liçenit artificial. Kur në ndajnë edhe pak javë nga nisja e vitit të ri mësimor, Kryebashkiaku ka bërë me dije se ka përfunduar rikonstruksioni i shkollës 9-vjeçare Kosova. Sipas Veliait, kjo shkollë do të eliminojë mësimin me 2 turne në këtë njësi bashkiake, ndërsa premtoi të tjera projekte edhe për ushqimin në çerdhe e kopshte. Spari do të hapet shkolla Kosova, ke njësia 2, që është një shkollë fantastike, ndaj për gjithë ata që janë fëmijë të njësisë 2, të zonës së Saukut, të rrugës Elbasanit, të zonës shkollës Labinoti dhe liceu, ku për shkak të mungesës së një shkolle të re kanë qenë me 2 turne, do të kalojnë me 1 turn, sepse hapja e shkollës Kosova tani jo 4 vjeçare, po 9 vjeçare. Do të akomodojë shumë fëmijë. Liçeni artificial i Tiranës është kthyer tashmë në një kamp veror për fëmijët. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia u shpreh se në këtë park janë organizuar aktivitete të shumta për fëmijët, përfshirë edhe ata të komunitetit të rom. Kemi krijuar një traditë shumë të bukur këto 2 muaj me kamp. Jo të gjithë fëmijët kanë mundësi që të shkojnë në plazh ose kanë mundësi që të bëjnë pushime. Kështu që në një farë mënyrë, pak me fluckat, pak me lojrat, plazhin dhe pushimin i sollën këtu në mes të Tiranës. Kështu që unë dua t'ju jap një mirënjohje shumë të veçantë të gjithë atyre kolegëve që kanë kontribuar. Në bashki një gjëja më e rëndësishme janë njerëzit. Edhe unë besoj që një qytet që mëson fëmijët që të vegjël, që të lozin skuadër, që ta duan njëri tjetrin, ta respektojnë njëri tjetrin. Velia i shtoi se një vëmendje e posaçme i është kushtuar edhe nxitjes së të rinjve për t'u marrë me aktivitete sportive, duke hapur 62 palestra.